Regresi i liris së medias në Shqipëri lidhet me sofistikimin e mënyrave të përdorura nga politika. Ky është analizimi që shefi marrëdhënieve me institucionet europiane në organizatën Reporterët pa Kufi, Oliver Bazile, i bën pozicionimit me 16 vende më poshtë të Shqipërisë në raportin e tij të fundit për lirinë e medias. Duke folur për Deutsche Welle, Bazile deklaron se përmes ndërhyrjes në sistemin e drejtësisë, politika ka kthyer censurën në mënyrë të lishme. Nuk mund të flasim për një shtyp të lirë. Numri gazetarëve të paditur është shtuar ndjeshëm. Politikanët janë bërë shumë të zgjuar. Ata thonë që nuk ka censurë politike në Shqipëri dhe kjo është pjesërisht e vërtetë, sepse ata e kanë bërë censurën të lishme. Politika thotë se nuk ka burg për gazetarët, por gjykatat vendosin gjoba shumë të larta që është e pamundur për t'i paguar. Duke qenë se gazetarët në Shqipëri janë të pambrojtur, ata e rrisin nivelin e autocensurës dhe nuk e investigojnë, sepse e dinë që do të paditen dhe do të humbasin përpara drejtësisë. Kështu që për shumë çështje nuk shkruajnë, nuk investigojnë dhe shumë informacione mbeten në errësirë. Për të argumentuar këto konkluzione, zoti Bazile i referohet rasteve të shumta ku proceset gjyqësore të gazetarëve në Shqipëri janë humbur nga këta të fundit, të cilët janë gjobitur me shuma të mëdha parash. Bazile thekson se në këto kushte që është typi në Shqipëri, nuk mund të ketë antarësim në Bashkimin Evropian. Shpeshherë qeveritë na sulmojnë duke na thënë se po lobojmë kundër pranimit në Bashkimin Evropian, por jo. Natyrisht që Shqipëria meriton të futet në Bashkimin Evropian, por jo sot, nëse nisemi vetëm nga liria e shtypit. Ne i themi Shqipërisë dhe shqiptarëve që të jenë të mirë ardhur, por nëse shohim gjendjen e lirisë së shtypit në këtë moment, është e pamundur që Shqipëria të bashkohet Bashkimit Evropian.